Art Media ju paraqet. Ky tubim i njerëzve afër objektit të ri të komunës nuk është një tubim i zakonshëm dhe as një tubim elektoral. Afër këtyre hapësirave, njerëzit po tubohen një nga një me kurreshën më të madhe për të parë një ngjarje që përvoshtron të thotë shumë. Fëmijë, të rritur dhe figura të partive të ndryshme kanë dalur për të parë ngjarjen që do të bëhet mend gjatë. Ja këta njerëz që kanë dalur për të përjetuar nga afër një prej momenteve që ndoshta dikur të shënohen në historikun e ri të komunës së Vushtrës. Është momenti i arritjes së bustit të Hasan Prishtinës në Vushtrë, vendlindjes së veriptarit dhe atëtarit të shuar shqiptar. Vushtrëja po rikthehet në xhirin e saj një mend i dritur, altruist dhe veriptar të rrallë si Hasan Prishtina. Qëllinin e tij e kaloi këtu për të vazhduar tutje me kontributin e tij të pashoqë në interes të zgjidhjes së çështës kombëtare shqiptare. Dërmë meritorë për këtë ngjarje padyshim mbetet kryetari i Vushtrës Bajram Ulaku, i cili këtë objektiv i kishte parashtruar vetes për realizim gjatë mandatit të tij. Nuk përfundon vetëm me shtatorin e Hasan Prishtinës. Shumë shpejt, edhe projekti i paraparë për sheshin do të përfundoj dhe pikërisht në ato hapësira në të ndërtohet sheshi Hasan Prishtinës dhe përmendorja e tij, në të cilin ekskluzivikisht do të tregoj vetë kryetari i komunës së Vushtrës Bajram Ulaku. Komuna e Vushtrës e ka pasë në planifikim projektin për ndërtimin e sheshit Hasan Prishtinës dhe në kodrë këti sheshit ishte dhe shtatore e Hasan Prishtinës. Vetë komuna ka ndarë mjetë në vlerën të kontrat 90.000 euro për ndërtimin e shtatorit, ndërsa ishte një donacion nga agjensioni i kuvendit Kosovës për mbikëqyrën e monumenteve kombëtare, rrëth 250.000 euro, edhe që komuna bashkë me këtë agjension bëmë një marveshë që realizohet së bashkë këto di projekte. Dhe sa dhe pritëm me shtatorën e Hasan Prishtinës, të cilën e kanë ndërtuar skulptori i njohur shqiptar zoti Idris Balani. Natyrisht, kur erdhi kjo shtatorë në komunën e Vushtrës, gjithë qytetarët e pritën me shumë interesim dhe me shumë dashamirësi shtatorën e këtij bukur të madh të gjithë komunës shqiptar, këtij heroit kombëtar, i cili boni është shumë për gjithë kohën me tonë. Dihet që në të periud, për adërisë osmane, trojët shqiptare ishën në bëmë 4 vilajete, dhe kjo në bari realisht nuk ka qenë e rastishme, po kishte qëllimin e vetë për cëptimin e tokave shqiptare në bëmë nga fqinit, ndërsa Hasan Prishtina bashkë me patriot tjerë, si Ismail Qemali të tjerë, punoj ashtë shumë për bashkimin e gjitha këtë trojëve dhe për status dhe veçantë. Dhe në vitet e para, dhe vjeqen e pare, dytë, po dhe të tretë të shekullit kaluar, dhe të bëjë shumë edhe për rrujtën e tërsis trojëve shqiptare, dhe të bëjë shumë për arsimin shqip, dhe të bëjë shumë për kulturën i kombëtare, por dhe ka punuar shumë për shpallën edhe të pavarësisë të Shqipërisë, po ai gjithmonë ka qenë i angazhuar për shpallën e një pavarësie, një Shqipërie me të në tokët e veta të asaj të aty një ka tërë vilajetëve që kanë qenë për endorinë otomane. E ato ka qenë vilajeti i Kosovës, i Manastirit, i Janinës, i Shkodrës, që fatkeqësisht nuk e arriti qëllimet. Ky ishte Hasan Prishtina, për cilën sigurisht historia flet shumë më tepër, po i cili është i respektuar, jo vetëm në Vushtrë, po është i respektuar në gjithë trojën shqiptare, në gjithë kombin shqiptar. Dhe ishte një mëdhenje për gjithë qytetarët e komunës sonë që sa ta presin për shtatorin e tij, e që e bën qytetarët e komunës së Vushtrës, dhe sigurisht në momentin që të ndërtohet sheshja Hasan Prishtina dhe të vendoset shtatorja ti në vendin e vetë, atëre do të bëhet përurimi edhe njëherë i shtatorës Hasan Prishtinës edhe vetë sheshit Hasan Prishtinës.